Momentin që jep përgjigjen çdo kujt si që meriton të quajnë arrogant dhe mendimadh, për të qenë njeriu mirë, me sa duke duhet të mbash gojën mbyllur për çdo gjë të padrejtë që bëhet. Ka qenë ky postimi që me Vlan Shaba ka publikuar në rrjetin e tij social Instagram. Siç duket, kjo është një kunj e drejtë për drejtë për Efin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vajza e cila i vuri krysh me Vlani ditën e djeshme në program dhe tha se nga i moment, ajo me të nuk do të ketë asnjë takim në emision. Siç duket, me Vlan Shaba mori shkas nga fjalët e Efit duke thënë se çdo gjë është një lojë dhe ai duhet të mos tregoj të vërtetat që janë dhe të vërtetat që bëhen në program se ndryshe del mendje madh dhe arrogant. Ndërkohë që Efi vazhdon të ketë edhe takime të tjera me Samiun, se si do të shkojë marrëdhënia e tyre do të mbetet për tu parë, edhe sidomos pas postimit të fundit që me Vlani ka bërë në Instagram.